Hello everyone, si ju kam të gjithë, kam ko pa folur me ju, kam ko pa ju treguar hallet e mia, dhe sot kam një hall shumë të madhë. Kush është dashuria më e madhe jetës time? Koko. Kokon duhet ta sterilizojnë, por unë si mama e mirë që jam, më vjen keq ta sterilizojnë, duke qenë akoma që nuk ka pasur një eksperiencë të tillë në një qenushe. Edhe gjithashtu nga dëshira e madhe që kam për t'i mbajtur një bebush të vogël, po kërkoj një qenushe për kokën. Brenda kësaj jave, pas javës tjetër duam ta sterilizoj. Të gjitha gocat që kanë qenush pomeranian, të më kontaktojnë nëse do duan që ta çiftozojnë me kokën, të bëjnë disa beba të bukur. Ju put shumë të gjithave. Bukur. Ju pëtë shumë të gjithave.